Në mbledhjen e fundit të këshillit konsultativ mes qeverisës qendrore dhe veçqeverisës vendore, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, në njësinë e kryetarit të shoqatës për autonomi vendore, propozoi lehtësim të procedurave të nxjerrjes së lejeve të ndërtimit për disa kategori, përfshi edhe ato të agroturizmit. Leja dhe procedura e lejes, nëse do jetë sipas rregullit standard, qoftë edhe për stall, qoftë edhe për një bujtin, qoftë edhe për një bed and breakfast, është njësoj si gjitha tjerë, kështu që propozimi ju është që të lehtësohen këto procedura, siç po lehtësojmë shtëpitë e fshatit, shtesat e fshatit, muret rrethuese, pjergullatat, të lehtësohen dhe infrastruktura që kërkohet të pajiset me leje për efekt fondeve të AZBR-s dhe janë struktura kryesisht akomoduese, stalla ose le të themi mini përpunime siç janë bagjo. Krye Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u ndal edhe te veprat publike, të cilat për shkak të legjislacionit aktual sjellin jo vetëm ndërlikime në projekt, por edhe vonesa në zbatim. Ne nuk japim dot leje vetëson për të bërë punime në varrezat e sharrës, se një gjyqtar i ka dhënë mas sigurie një vile që është brenda në parcelë të varrezës. Nëse ne na lehtësohet kjo punë e lejes dhe nëse le themi pjesa madhore e pronës është e lirë që kantieri të vazhdojë dhe mos mbahen pen komunitete të tëra, dhe mos kemi dhe probleme pastaj për të sqaruar organeve drejtësisë se si një shtëpi e ndërtuar pa leje ose një pyk në një rrugë ose në një aks, një gjyq, nuk mund mbaj peng pastaj gjithë zhvillimin e atij komuniteti sepse humbasim kohë të çmuar dhe humbasim dhe ciklin financiar me cilin bën këto punë. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku siguroi kryetaret e bashkive se këto kërkesa të tyre janë pjesë e një pakete të madhe të qeverisë e cila synon të lehtësojë jetën e qytetarëve.